ma gjithve, ja kur i takohemi në orën 8:20 këtu në THD, si çdo të hënë të martë mërkur me personalen. Sonte kemi vendosur që këtu në Digital sillim një bisedë shumë interesante, kryesisht mbi leximin, po ku do të flasim edhe për kadaren. Par kadaren në këtë rast në një këndvështrim pak më intim dhe për këtë ka ardhur sonte në studio drejtuesja e botimeve Wet Press Alda Bardhyli. Mirëmbrëma Alda, mirë se erdhe. Mirë se u gjej. Jam e sigurt, duke ditur edhe si do rrjedh biseda, që vërtet prandaj dhe bëra prezantimin që do flasim për gjëra shumë interesante, se ku ka për botimet, për letërsinë, për... Në fakt, libri është... Gjithmonë bisedat për librin janë biseda intime dhe nuk mund ketë histori për librin pa folur edhe për gjërat që i prodhuan ato, që zakonisht janë histori personale të shkrimtarëve apo të personazheve të tjerë që i krijuan ato. E vërtet, po nga ana tjetër paralelisht libri kohëve të fundit ka nxitur edhe debate, biseda. Kjo ndodh edhe shpesh dhe ne do të flasim edhe për këtë pjesën. Dhe do doja ta nisnim nga këto diskutimet e nxehta, debatet për një kthim të diskutimeve tek letërsia e së kaluarës. Kjo është një lloj nevoje e lexuesit, është një mlefi shkrimtarëve. Letërsia e së kaluarës ose e quajtur ndryshe si letërsia e socrealizmit është një pjesë e rëndësishme e rrugëtimit letrar tonit si identitet për përputhuajse 50 vite dhe roli dhe që ka pasur kjo letërsi gjatë sistemit komunist është një rol i rëndësishëm pasi një nga akuzat ose sa herë që flasim për letërsinë e socrealizmit është e pashmangshme për të folur për të shmangur ndikimin që kjo letërsi ka patur në forcimin e farë mënyre të sistemit pasi lidhja e shkrimtarëve artisteve, e cila u krijua sipas modelit të gjithë vendeve ish komuniste, siç ishte Bashkimi Sovjetik apo vende të tjera që jetuan komunizmin, kishte pikërisht në qendër të saj ose në fokus të saj kontrollimin e arteve dhe të kulturës, ku në fokus ishte padyshim letërsia. E gjithë ajo strukturë ngritur aty ishte gati si një strukturë hetimore në një farë mënyrë në thonjza, e cila kontrollonte mënyrën se si botoheshin apo çfarë referonin apo çfarë reflektonin veprat e botuara në atë kohë. Por për te faktit apo për te kohës se si këto dhe ndikimit që këto vepra patën në krijimin e socrealizmit apo të komunizmit në vend do ta quaja letërsinë e socrealizmit për te debateve, një pjesë të çmuar të rrugëtimit ton letrar, një letërsi e cila ka arritur të mbajë gjallë subkonsciencën dhe ëndrat apo botën shpirtërore të një vendi që ka jetuar një nga regjimet më totalitare siç ishte komunizmi në Shqipëri. Por dhe një letërsi e cila në farë mënyre ka arriti me forcën dhe me magjinë që ka letërsia e që ta sfidonte në farë mënyre sistemin. Pasi në qofë se neve sot e kemi të vështirë që të gjejmë një disident në letrat Shqipe apo një disident në mendimin Shqipe, përmes veprave që u shkruan në atë kohë letërsia arritit që të krijonte një lloj disidence letrare dhe kjo është e pranishme dhe është evidentuar edhe nga kritikë të huaj që janë marrë me letërsinë. Fakti që shumë vepra të shkruara në atë periudhë, qoftë nga Kadareja apo nga disa personazhe ndoshta të tjerë të asaj periudhe e lexohen ende me ëndje sot dhe i flasin aq mirë edhe shekullit të 21, tregon që kjo letërsi ka arritur ta sfidojë ndoshta atë telat e hekur të regjimit edhe t'i flasi shumë mirë mbar kohësis, pasi letërsia është e tillë kur është pa kohë, kur një libër është pa kohë, ai është e ka arritur qëllimin e tij. Edhe për fat letërsia shqipe ka shumë libra që janë pa kohë, pavarësisht që janë shkruar ndoshta në vitet 50, 60 apo 70, për shembull romanet e Petro Markos apo tregimet e Vasco Reshit, Dritëroa Gollit apo Dimitër Shuteriqit, janë libra që tregojnë që letërsia arriti ta çante këtë ferin komunist, pavarësisht për e gjykimit që neve kemi sot, ndaj një pjesë të skepticizmit apo dogmatizmit që ajo mbartë. Pasi në thelbe dhe pjesa me madhe e kësaj letërsi është një letërsi dogmatike dhe ne duhet të pranojmë pasi është pjesë e historisë dhe të shkuar e sonë. Po shkrimtarët e rinë, sa të vështire kanë të gjenjë një shtëpi botuese, ditë të sotme dhe të rritën? Në fakt, shkrimtarët e rinj, sidomos shkrimtarët e rinj shqiptar, janë ndoshta shkrimtarët më me pak fat për vetë suportin e pakët që ata marrin nga shtëpitë botuese. Por nga ana tjetër, duke qenë se unë merrem prej më shumë gati 10 vitesh që merrem me botimet, shoh që akoma nuk kanë arritur ose akoma nuk kemi ato elementet letrare, ato yjet letrare që do t'i bënin shtëpitë botuese që të subvenciononin tek ta dhe t'i mbështesin pse jo për të patur një rrugë të suksesshme.
në treg. Mendoj që kjo kriza e shkrimtarëve të rinj, megjithëse gjatë tyre viteve ka pasur emra të rëndësishëm të prozës bashkëkohore shqipe, ne nuk ose ky lloj terreni është bosh, mund flasim edhe kemi emra që edhe janë përkthyer në gjuhë të tjera në këto vite, por shkrimtarët e rinj shikojnë akoma pak siç duket është koha që ka bërë që mos nuk është koha e tyre, nuk e di pse ende nuk e kanë gjetur veten për të patur atë që çfarë në vende të ndryshme të botës shkrimtarët e rinj janë pak më agresivë dhe ndoshta agresivë në thonjza në mënyrën se si ata kërkojnë të vinë tek përmes metodave të reja tek lexuesi. Flasim pak në këtë aspekt dhe për çmimin kadare. Sa i rëndësishëm është ai për më tepër për shkrimtarët e rinj? Në fakt çmimi kadare është një çmim i rëndësishëm letrar, një çmim i cili jepet çdo vit nga Instituti Evropian Pashko pranë Universitetit Evropian të Tiranës. Është një çmim i cili ka në fokus pikërisht mbështetjen e letërsisë së re shqipe. Për fat të keq, këto vitet e fundit ka shumë pak konkurse letrare dhe konkursi letrar kadare vjen si një vlerë shtuar, mendoj, që i bashkangjitet terrenit letrar i cili ka në fokus mbështetjen e autorëve të rinj dhe të letërsisë shqipe. Por pavarësisht që themi autorëve të rinj, në këtë konkurs, në këto 4 vite jetë që konkursi ka pasur, këtë vit shënon edicionin e 5, kanë marrë pjesë edhe emrat njohur të letrave shqipe, emrat të konsoliduar, por ajo çfarë vjen re është një prurje e të rinjve, është kthyer. Kjo të regon që konkursi letrar ka dare është këtyr në farë mënyrë në institucion besimi për ta, dhe kjo është një, si zukët është merit e punës së shkëllqyrë që bëhet nga stafi drejtues i këti konkursi. E mënyra e këti konkursi është që veprat që dorëzohen në çmimin kadare janë vepra në dorëshkrim. Nga ana tjetër, ky konkurs ka dy motivacione. Nga njëra anë subvencionon botimin e një vepre të panjohur në letrat shqipe, një vepre të re, një vepër jo të botuar, po nga ana tjetër i nxit shkrimtarët e rinj apo shkrimtarët e konsoliduar në këtë fushë që të shkruajnë një vepër të re letrare dhe numri veprave letrare që shkruajnë ndoshta edhe me idenë që do të marrin pjesë në këtë konkurs dhe do fitojnë ndoshta edhe çmimin e rëndësishëm pasi ky është një konkurs që ka ndoshta edhe vlerën më të madhe monetare për 10.000 eurosh, i bën ata që të shkruajnë dorëshkrime apo të jenë më shumë aktive dhe të nxisin pak edhe këtë debatin kulturor në vend. Mendoj që në këtë aspekt çmimi kadare është çmimi i nevojshëm. Ndoshta i vonuar, duhet të ketë më shumë çmime letrare, por që ka zënë fund edhe ka bërë pak më të ngrohtë këtë terrenin, letrar në vend. Dhe ta ketë jetën sa më të gjatë tashmë. Besoj se po, duke parë seriozitetin e punës deri tani, pasi një nga mangësitë e çmimeve letrare në vend ka të bëjë edhe me mos vjushmërinë e tyre, me mos koherencën. Gjatë viteve kemi parë që shumë çmime kanë ardhur me pompozitet në botën letrare, pastaj janë zhdukur. Është shumë e rëndësishme që ne të krijojmë tradita dhe të krijojmë institucione letrare, siç janë edhe këto konkurse letrare. Mbetemi pak më gjatë tek kadare tashmë. Fjalat është besuar edhe të shkruash mbi biografin e kadares dhe do doja diçka pak më shumë, do një histori më pikante, për shumë si që është ajo e Moskës. Në fakt prej 2 vitesh unë jam duke punuar për të bërë një libër për Kadaren, ka qenë fat për mua dhe vazhdoj ta quaj fat që kam pasur fatin të jetoj 2 vite ndoshta intensivisht me të, duke dëgjuar biseda dhe duke dëgjuar rrugëtimin e një prej shkrimtarëve më të rëndësishëm të këtij shekulli siç është Kadare, pasi bashkësia e Kadares, Kadare nuk i përket vetëm shqiptarëve, është shkrimtar ndërkombëtar, kështu që nga kjo pikpamje e quaj fat për të parë mënyrën se si kam parë rrugëtimin e një shkrimtari të rëndësishëm të këtij shekulli. Sigurisht që jeta e tij është e mbushur, është një jetë titanike për të sfiduar ndoshta një jetë për të shkruar në kushte ndoshta të pazakonta, siç ishte komunizmi në Shqipëri dhe për të prodhuar vepra që do të mbeten gjatë terrenit letrar, jo vetëm shqiptar, por vepra që i përkasin letërsisë botërore, pasi veprat e Kadares nuk janë vepra që i përkasin vetëm letërsisë shqipe, janë vepra që i përkasin edhe letërsisë botërore. Sigurisht që periuda e Moskës është ndoshta një nga periudat më të dashura në jetën e tij, ndoshta për faktin sepse ka qenë është ajo periudha e jetës rinore. Kadare udhëtoi drejt Moskës në vitin 1958 dhe nuk është se ka udhëtuar vetëm, ka qenë Liri Belishova që pas këmbgulljeve të tij për të marrë një drejtë studimi për Institutin Gorki, erën e parë nuk ia dhan.
pasi shkoi një shkrimtar tjetër, erë në dytë ai udhtoi drejt Moskës me një bursë dhe i mbushur me dëshirën e madhe, sepse tashmë më në fund aty do t'i plotësohesh ëndra e tij për të bërë shkrimtar. Është e çuditshme pasi kadarja tregon që ëndrën për letërsinë dhe ëndrën për të bërë një shkrimtar i madh lidhte gjithmonë me Institutin Gorki, që kur kishte lexuar një herë dikur kur ishte ende shumë i ri në gjimnazin e Gjirokastrës për këtë institut të madh letërsie dhe mendonte që vendi i tij ishte atje tek shkrimtarët e mëdhenj dhe kjo është ambicia e natyrshme e çdo njeriu që synon edhe të jetë i rëndësishëm edhe të bëjë karrierë në jetë. Por Moska që Kadarej gjeti ishte një Moskë e trazuar, flasim për vitin 58, ku Boris Pasternak sa po kishte marrë çmimin Nobel edhe ku protestat e studentëve në Rusi kundër këtij çmimi apo kundër Pasternakut ishin pothuajse shumë masive. Ai gjeti një ambient dhe një Rusi të trazuar, po një Rusi ku unë mendoj që zgjoj tek ai ndoshta për herë të parë konfiguroi Boris Pasternaku bëu interesant në vendin e Kadares, një shkrimtar i madh i cili sulmohet nga regjimi, siç ishte regjimi i Stalinit, por nga ana tjetër një shkrimtar që do të konfiguronte tek ai, domethënë idenë e letërsisë së madhe. Doktor Zhivago ne ka lexuar në një nga ato dhomat e konviktit në Moskë. Moska është e rëndësishme për shumë arsye në jetën e Kadares, po të shohim librin e fundit kur sunduesit grinden, prapa i rikthehet në Moskë. Rikthehet se ndoshta aty janë ndoshta aty ai gjeti atë lirinë e pafundme që do t'i mungonte pafund kur të kthehesh në Shqipërinë komuniste. Megjithëse koha e tij në qëndrimit në Moskë ishte shumë e shkurtër, por nga ana tjetër mendoj që nga ana tjetër Moska zgjoi e bëri atë të njëjtë dimensionin e lirisë. Kemi parasysh me një shkrimtar të ri shqiptar, vetëm 22 vjeç, ai ishte 22 vjeç kur shkoi drejt Moskës. Ktu kishte lënë një histori dashurie jo të bukur me një ish studente, me ish shoqe klase në fakultetin e letërsisë, një histori që ka treguar dhe tek romani Dashuria e parë, dhe udhëton drejt Moskës ku kemi të bëjmë me një liri tjetër në dimensionin njerëzor, kur vajzat ruse nuk ishin kaq të ndrojtura sa vajzat shqiptare. Ai ishte i lirë të krijonte tashmë dhe të njinte histori të tjera dashurie. Kadarej tregon njohjen me e ka treguar edhe në ftesë në studio, por e ka treguar edhe në bisedat që kemi pasur bashkë, mënyrën se si ai u shoqërua me disa vajza ruse që lanë ndikim, por jo aq të madh në jetën e tij sa që la shoqja e klasës. Ato e frymzuan atë, ndoshta për të shkruar poezitë më të ndjera për dashurinë. Pasi poezitë më të bukura të Kadarejs, nëse e shohim, janë lidhen pikërisht me kohën, me ato vite kur ai ishte në Moskë. Poezia e Lorës, janë letra dashurie që këto vajza ruse i dërguan atij, të cilat një pjesë të cilave ai ka treguar dhe tek ftesë në studio. Mendoj që ky element femëror që ai gjeti i dhan vajzat ruse do ta ndihmonte atë për të konfiguruar dimensionin e plot të femrës kur do të kthehej dhe do të shkruante ndoshta për personazhet femëror në letërsinë që shkruaj. Si ka shkruar ai për femrat në letërsinë e tij? Si i ka trajtuar ato? Në fakt, Tefik Caushi, profesor indier, një kritik i njohur i letërsisë, është marrë shumë dimensionin e femrës në prozën e Kadares. Ai ndoshta ka bërë analizat më të mira mbi elementin femëror në letërsinë e Kadares. Në fakt, kritikat që i bëjnë Kadares është që mungon dashuria, megjithse ose mungojnë elementet femërore, por mendoj që kjo është kritikë e gabuar, parë si në Universin Letrar të Kadares, femra është një vend të rëndësishëm, pavarësisht që ishte në ato vite ishte ndaluar që të shkruaj për dashurinë, në mënyrën se si ai ka sjellë dhe ka ndërtuar personazhe letrare femërore, i ka dhënë femrës një lloj ka dhënë një lloj emancipimi përmes figurave femërore në letërsinë e tij. Për shembull tek libri Përballë pasqyrës së një gruaje, neve kemi një nga personazhet më interesante të letërsisë shqipe, që për cilën neve kemi folur shumë pak, që është Margarita, një prostitut në Thojnza, një grua ndoshta e përdalë, e cila jetonte bashkë me nënën e saj përballë lidhjes së shkrimtarëve dhe artisteve. Dhe nëse lexojmë këtë prozë të mrekullueshme të Kadares dhe për të parë mënyrën se si gjithë ky institucion letrar i rëndësishëm, gjithë ky institucion letrar i rëndësishëm që kishte të bënte me mendimin, me letërsinë, e trajtonte një figurë femërore siç ishte Margarita ose përbuste atë dhe në të njëjtën kohë dëshironte atë, është mënyra më e mirë për të parë se si komunizmi i transformonte qenjet njerëzore siç mund të ishte edhe artisti. Ka shumë ana në
letërsinë Kadares. Ana më e bukur, domethënë në është një personazh shumë i dashur për Kadaren, një personazh të cilin e ka thënë në disa romane, por besoj që Ana është më e bukur tek Aksidenti. Është një roman ku dashuria shpërfaqet ndoshta më bukur edhe më lirë për vetë faktin që ky është një roman i shkruar vonë, pas viteve 90. Por përtej këtyre personazheve, Kadare është ndoshta nga të parët në historinë e letërsisë, në historinë e shkrimtarëve shqiptarë që ka pranuar dhe ka folur ndoshta edhe për ato romancat që bëjnë të bukur jetën e një shkrimtari, siç janë letrat e dashurisë, ai ka pasur me shumë vajza gjatë kohës në Moskë, apo për duke folur dhe duke futur në historinë e letërsisë shqipe dhe një element të letërsisë të personazheve mbi homoseksualitet. Që mund të gjejmë për shembull tek Aksidenti, janë dy histori dashurie paralele, po njëra nga historitë e dashurisë ishte mes dy femrave dhe kjo është një histori e pazakont për një letërsi e cila deri në vitin 90 as nuk mund të imagjinonte të shkruante për dashurinë, e jo më të shkruante për një dashuri të njëanshme. Sigurisht që elementi femëror është shumë i rëndësishëm në dhe i pasur në prozën e Kadares. Personat që e njohin Kadaren kur i bën pyetjen si është Kadare? Aman mos na pyet për të se i mbetet hatri për çdo gjë. Është vërtet Kadare kaq i vështirë se natyrë? Mua nuk më është dukur shumë i vështirë, më duket që Kadare ka gjithë humanitetin e një shkrimtari të madh, tepër njerëzor në raport me njerëzit e tij të dashur, siç është familja, motra e tij, njerëzit që e vizitojnë, miqt, një njerëz shumë i lidhur me vendin e vet dhe këtë e ka treguar edhe në mënyrën se si e ka trajtuar Shqipërinë në prozën që ka shkruar, shumë i lidhur me Kosovën, me nacionalitetin, një shqiptar, ndoshta një nga shqiptarët më të përgjegjshëm edhe të çmuar që i ka ardhur këtij vendi. Por sigurisht që shkrimtarët janë edhe qenie kapricioze, varet se si kanë qenë rrethanat në të cilat ndoshta mund të ketë shfaqur, ndonjëherë shkrimtarët duan të rinë edhe të vetmuar, kanë atë kullën e tyre të fildisht ku mbyllen edhe nuk ka shkrimtare pa shkrimtar pa mëkate apo pa nuk mund të imagjinohet shkrimtari pa vetminë edhe pa të botën ku ndërton ato personazhet edhe letërsinë e mrekullueshme. Mirë, Alda, vitin që shkoi ka patur le të themi që keni botuar shumë autor, siç është Max Velo, Moza Ameti, Vera Bekteshi, Kim Emeti, ne të tërë këto i kemi patur në personale, kemi bërë biseda shumë të këndshme me to. Dhe do doja të dija që cili ka qenë personazhi më interesant apo bisedat me cilin apo cilën kanë qenë më interesante apo më intriguese apo qoftë më të vështira për ty. Në fakt Unida un kam fatin që të bëj një punë që më pëlqen, që është puna me librin edhe puna me shkrimtarët, me artistët, është diçka që kam dashur herët. Letërsia ka qenë një nga dëshirat e mia më të mëdha. Un kam studiuar letërsi, por uhet pres ka një kolan të rëndësishme që e kushton letërsisë shqipe dhe quhet kolana literatura. Dhe pjesë e kësaj kolane, më vjen mirë që pjesë e kësaj kolane sot janë autorët më të rëndësishëm të letërsisë shqipe dhe të letërsisë bashkëkohore, ndërta janë edhe emrat që ju përmendët, Max Velo, i cili erdhi në vitin që shkoi me një përmbledhje me tregime përkthyesi, Mimoza po Maxim, në fakt ky është libri me përmbledhjen e dosjes së Max Velos, një libër i rëndësishëm. Por do doja të flisja pak për përkthyesin, që është përmbledhja me tregime, pasi në sa herë që flasim për letërsinë e burgut, Max Velo ka një kontribut të jashtëzakonshëm në mënyrën se si ai e tregoi vuajtjet apo kalvarinë e burgut, historinë e tij. Dhe nga ana tjetër, Max Velo ka dhe një kontribut edhe në mënyrën se si ka shkruar tregimet, pasi ka artisti është shumë dimensional, siç duket kjo ana e shkrimtarit ishte burgu që provokoi. Dhe është fat që letërsisë shqipe i mbeten tregime si tregimet Max Velos, po kështu dhe libri i Vera Bekteshit, Vila me tre porta, është një dëshmi e rëndësishme e kohës, të nga një dëshmitare, pasi Vera vjen nga një familje e njohur e ish bloku të komunist, një grua që ka arritë fizikante, një grua me botë e jashtëzakonshme, një personazh, një intelektuale që jetoi ndoshta internimin dhe që ka arritur të japi kohës ndoshta një nga dëshmit më të rëndësishme të asaj kohe. Vera është dashur, Vera është gruaja e mundafshit e mund, pasi për te
për te bisedave për letërsinë dhe për të shkuarën, Vera është ndoshta një nga femrat më simtare në mënyrën se si arrin ta ndërturi shkrimin me veshjen dhe biseda më të bukura për ato copat apo veshjen apo më ndafshin mund t'i gjesh edhe mund t'i bësh me një grua si Vera. Nga ana tjetër më vjen mirë që Moza Ahmeti pa rikthehet në letrat shqipe pas një pauze të gjatë. Edhe pse jo në gjininë e poezisë ku e njohin gjithë, por ajo këtë vit erdhi me romanin Tutori, një roman i fortë për individin edhe luftën e pafund që bën njeriu për të përsosur veten apo për të kërkuar dashurinë. Moza është një personazh që i ka dhënë shumë letrave shqipe, një erudite e madhe kulturore për atë çfarë përcjell dhe mendoj që rikthimi i Mozës është goxha pozitiv për për letrat shqipe që emra që dikur kanë ndikuar me libra që kanë shkruar vjojnë të jenë të pranishëm edhe të jenë sërish në botën letrare. Të Kim Ahmeti gjithashtu do të flisja për Kimin pasi me Kimin jemi duke punuar ende për një libër të ri, romani i tij Pusi që erdhi nga WordPress, është një libër në atë stilin e Kimit për të evokuar një kohë të cilën e shqiptarët e njohim shumë pak, siç është historia e shqiptarëve të Maqedonisë. Kimi ndoshta ka dhënë në mënyrë më të mirë të kësaj historie përmes dy personazheve që janë femra. Nëse shohim historinë e shqiptarëve të Maqedonisë dhe rolin apo mënyrën se si është trajtuar gruaja në hapësirën tjetër të shqiptarëve ande, e shohim që Kimi ka mundur t'i japë atyre femrave jetë përmes librave që shkrojnë dhe të nxjerrë në pa një nga kontributet më të çmuara të kësaj gjinie, siç ishte ruajtja e gjuhës edhe historisë. Shqiptarët e Maqedonisë e kanë ruajtur gjuhën dhe historinë për të tjerave nga femra. Dhe ky është i kontributi i madh që Kimi i ka ringjallur këto femra përmes librave që ka shkruar. Sigurisht është një shkrimtar i rëndësishëm, do ta quaja shqiptar, nuk mund t'i them që është shkrimtar i Maqedonisë, është një emër i njohur dhe i pranishëm me librat që shkron në jetën letrare në vend. Dhe janë njerëz të mrekullueshëm nga ana tjetër. Do ndalem edhe tek një tjetër emër, së fundmi është dhe botimi i Adriat Civincit, i cili flet për komunizmin, për tranzicionin dhe kapitalizmin. Në fakt është ndarë në këto tre, si i trajton të treja edhe cila është diferenca mes këtyre tre periudhave? Adrian Civici është një intelektual, është një ekonomist i njohur, një vlerë e shtuar e këtij vendi, është presidenti i Universitetit Evropian të Tiranës, me të cilin, duke qenë se ndajmë të njëjtat hapësira pune edhe kërkimi, mua më është dashur shpesh të ulëm në ato kafet që unë i quaj kafet e ideve, dhe bashkë me Civicin kemi bërë një bashkëbisedim ku janë më shumë se 50 pyetje që urvaten në tre kohë, siç është komunizmi, tranzicioni edhe kapitalizmi. Jonida, në këto gati 3 dekada postkomuniste, ajo çfarë ka munguar për te këtij tranzicioni të qartë, të gjatë, ka qenë mënyra se si intelektualet apo mendimi shqip është qasur dhe të japi një koncept apo një pasqyrë të asaj çfarë neve humbëm apo fituam gjatë komunizmit, të asaj çfarë neve humbëm apo fituam gjatë tranzicionit dhe mënyrën se si u implementua kapitalizmi në një vend pa përvojë në këtë fushë. Civici bën një analizë të thellë që mendoj që do t'i duhet shoqërisë dhe që do jetë një hap për ta hapur ndoshta një debat mbi rolin e intelektualëve në kohën që jetojmë. Pasi në çdo kohë krize apo në kohë përparimi, intelektualët duhet të jenë ata që çojnë përpara motorin e politikës, lëvizjeve kulturore apo sociale dhe duhet të jenë pjesë e rëndësishme e politikave zhvilluese të një vendi. Kthehemi pak tek një problem, e nisëm fillim me debatin për letërsinë e së shkuarës, e së kaluarës, u doja pak të mbeteshim tek shifrat e lexuesve, të cilët fatkeqësisht këto shifra janë në fakt në rënje, nuk është se janë në ngritje. Pse nuk lexohet? Në fakt, ky është i problemi i përbotshëm. Çdo vit shpitbotuese apo njerëzit që merren me botën e librit e vënë alarmin mbi ikjen e lexuesit dhe një nga sfidat e botuesve sot, por edhe të kritikës apo të shkrimtarëve sot, është se si neve të ofrojmë lexuesin e ri, se si neve përmes lexuesit ne do të mbajmë gjallë shpitbotuesi, lëvizjen kulturore, por do të mbajmë gjallë edhe atë çfarë është shumë e rëndësishme, pasi përmes lexuesit neve do kemi një qytetar më të denjtë të së ardhmes. Mendoj që teknologjia, bota digjitale, por edhe kjo kriza e madhe sociale me cilat përballet njerëzimi, sfidat e reja kanë bërë që lexuesit të ikin nga libri.
por për fat pavarësisht shifrave trishtuese, më duke referuar Shqipërisë, që nga numri botimeve të reja që neve nxjerrim, jo vetëm shtëpia botuese UEPRES, por edhe botuesit analog që neve nxjerrim pothuajse çdo javë në treg, shohim që ka një rritje të interesit për librin, është zgjuar ai lexuesi që ka qenë pothuajse i përgjumur në këto vite. Njerëzit po e kuptojnë që është shumë e rëndësishme që fëmijët të edukohen përmes leximit. Janë shtuar ndoshta këto politikat për sa i përket leximit, edhe Ministeri i Kulturës ka patur një sfidë, ka pasur një nismë interesante mbi leximin, megjithëse është e pamjaftueshme. Mendoj që duhet të ketë më shumë politika më të qarta kulturore që kanë lidhje me librin, politika afatgjata mbi leximin e së nesërmes, politika që nuk mbeten vetëm në një suaz, mandati, por që mund të ishin më afatgjata dhe më të zgjuara për një vend. Mendoj që kjo është një sfidë e përbotshme për sa kohë teknologjia apo mjetet e reja kanë filluar që të fitojnë teren dhe janë gjithmonë 2-3 hapa përpara botës së librit apo botës ku ne operojmë. Duke ikur pak qyteteve, kryeqytetit apo qyteteve të mëdha, a shkon libri edhe nëpër qytete tjera, nëpër periferi për t'ju ofruar edhe sa lexojnë këta njerëz? Lexuesit më të mirë janë në Tiranë, po sigurisht edhe qytetet tjera si Durrësi, Elbasani, ndoshta Korça kanë një lexues të mirë, Shkodra deri diku, por një nga problemet e librit, për të cilën botuesit flasin gjithmonë, është rrjeti i shpërndarjes. Megjithëse është përsosur pak këto vite, dhe për te i rrjetit të shpërndarjes janë bibliotekat apo librarit. Është shumë rëndësishme që njerëzit që merren me shitjen e librit të mos jenë thjesht shitës libri, po të jenë njerëz që kanë një kulturë dhe një kulturë që jo vetëm të informuar mbi librin, por një mënyrë se si ata do ta servirin librin tek të jenë njohës të librit disi, siç është farmacisti për shkak të një ilaçet. Kështu duhet jetë edhe, por kjo është kulturë që mungon, por një kulturë që mendoj që të implementohet dhe është pasi të gjithë ata që shohin librin si biznes, e shohin të rëndësishëm edhe këtë komponent me të cilën neve bashkëpunojmë. Neve nuk mund të, është e pa mundur të mendohet apo të konceptohet një shtëpi botuese pa rrjetin e shpërndarjes, pa një, libri nuk mbaron, puna nuk mbaron kur neve nxjerrim në treg një libër. Jeta e librit vijon pastaj me rrjetin e shpërndarjes, me librarin për të mbërritur më pas tek lexuesi. Forcimi këtyre elementeve do ta bënte ndoshta pak më të fuqishëm librin dhe më të ishte pak më i dobishëm në e gjithë kjo punë që neve bëjmë. Ndalemi pak tek një nisëm e Jotja dhe Beti Njumës, e titulluar Letërsia dhe Qyteti. Na tregu diçka më shumë rreth kësaj nisme dhe si ka ndikuar, pasi kam përshtypje nisma tila janë shumë të rëndësishme pikërisht për këtë mision edhe këtë synim që ne po flasim. Më vjen mirë që nisma letrare Letërsia dhe Qyteti, një nisme e cila nisi gati 2 vite më parë si një dëshirë e imja dhe e Betit për të kontribuar në fushën e librit dhe të botimeve, duke qenë se të dyja merreshim dhe kishim e kemi pasion librin dhe një nga është një misie e cila ka lindur përmes librit, ishte një mënyrë se si kjo misia jon të ndikonte ndoshta të kontribonte ndoshta më shumë për lëvizjet shoqërore. Në që se flasim për shumë për Parisin e shekullit të 19, Parisi shekullit të 19 u bë Parisi që pati ndikim në botën kulturore apo lëvizjet e më vonshme në Europë, pikërisht nga kafenet letrare apo nga këto takimet me shkrimtarët e njohur të kohës. Në përpoqëm që ta kthenim letërsinë dhe që ta ringjallnim letërsinë, ta ringjallnim qytetin përmes letërsisë, ta bënim letërsinë në faktor në vend, pasi në gati 2 vjet që Letërsia dhe Qyteti 2 vjetjet që Letërsia dhe Qyteti ka, neve kemi arritur të marrim emrat më të njohur dhe më të mirë të letërsisë shqipe. Vjet kjo nismë vjoj edhe në Kosovë. Neve arritëm të zgjonim edhe të krijonim një debat për librin edhe në Kosovë. Është folur shumë për shkrimtarët, shkrimtarët janë ndjerë protagonistë, është folur për problemet e letërsisë dhe për te problemeve të tjera sociale që neve kemi, Letërsia dhe Qyteti arriti ta kthente edhe librin dhe t'jepte jetë librit në qytete dhe për këtë më vjen mirë. Është një nismë që do ta vazhdojmë, pasi mendoj që çdo kontribut që vjen përmes librit është një kontribut i domosdoshëm. Ne shohim dhe foto. Kjo është një foto me takimin letrar që kemi pasur me Met Krajën. Met Kraja është një personazh i njohur i letrave shqipe në Kosovë. Një takim, më vjen mirë që në takimet e Kosovës ka lexuesi i Kosovës na bashkua shumë shpejt. Gjatë kohës që ne shkuam në Kosovë, mendoj që këto kafe, ndoshta do ta kishim të vështirë, njerëzit që takuam aty mendonin që do ta kishim të vështirë që ne vetë merrnim që shumë lexuese na bashkoheshin, po kafenet letrare të Kosovës u mbushën plot dhe kjo ishte diçka e mirë sepse që nga vitet e 10 kishim munguar takime të tilla në Kosovë.
pati shumë njerëz që dhe më vjen mirë që Kosova ka një lexues ndoshta shumë avantgard. Mirë, në botë janë shumë të përhapura dhe le të themi romancat që rrëfejnë edhe jetën e shkrimtarëve. Pse te ne nuk ka botime të tilla? Kjo vjen në mënyrë të natyrshme, Jonida, pasi në një histori letërsie ku dashuria ishte pothuajse e përjashtuar nga diskursi publik, sigurisht që shkrimtarët ishin shumë të kujdesshëm për ta ruajtur atë jetën private. Dhe më vjen keq të them që në asnjë histori letërsie dashuria nuk ka qenë pothuajse kaq e përjashtuar siç ishte në letrat shqipe. Dhe nëse neve shohim sot e kemi të vështirë të gjejmë apo të mendojmë qoftë edhe një letër dashurie në të gjitha ato lidhjet të mëdha shkrimtarës dhe artistës që duhet të thonë që ishte dominuar nga burrat. Për shembull, do ishte bukur që të dinim që kush ishte gruaja që frymëzoi Nain Frashërin për atë poezinë e bukur të bukurisë, për poezinë, një nga poezitë më të bukura mbi bukurinë e femrës se ka bërë ai, apo të dinim pak më tepër mbi jetën private të Migjenit, edhe pse megjithëse ai u nda nga jeta shumë i ri. Pothuajse pjesa më e madhe e shkrimtarëve të asaj periudhe kanë të i kam mbyllur në çelës historitë njerëzore që i bën ata të shkruanin vepra apo i frymëzuan, sepse e tillë ishte koha. Dhe kjo është ndoshta një nga mungesat e parë rikuperueshme të botës letrare shqiptare. Alda, do të ndalemi në këto momente tek tre foto, që është përzjedhja e albumit tënd fotografik për personalen, pasi ka një domethënie për ty dhe ne do e themi për publikun. Kjo është foto e parë. Kjo është Cindy. Cindy është vajza ime. Është ndoshta pjesa më e bukur ku unë shikoj reflektimin e viteve dhe shoh do doja shumë që modeli im të ndikonte tek ajo. Ajo ka dëshirë të bëhet shkrimtare, është e lidhur me librin dhe unë do doja që kultura të ishte udhëtimi i saj, të ishte kërkimi i saj i pafund. Gjitha kërkimet e saj në jetë lidheshin me kulturën. Ka shkruar Cindy? Ka nisur të shkruaj? Cindy ka nisur të shkruaj, por nuk më tregon mua. Nuk më tregon mua, sepse ka një ndrojtje. Kjo është foto e dytë? E zgjodha foton e dytë me Kadaren, pasi për vetë universin kulturor që Kadare përfaqëson. Kjo është një foto shumë që ka një detaj shumë të rëndësishëm. Kadare pasi pi atë kafe në bashkë me botusin e tij Besnik Bujar Hudri tek Juvenilia gjatë kohës që rri në Tiranë, pasi Kadare ndan jetën mes Parisit edhe Tiranës, në këtë kohë ndodhet në Paris. Ai pasi mbarojnë kafe me Bujarin, bën një shëtitje nga pylli i vetmuarve dhe ky është fillimi i rrugës për nga pylli i vetmuarve. Kështu e kanë qenë rrugica e të vetmuarve, kështu e kanë quajtur, është nuk e di pse nuk më ka thënë. Por në të rast në të foto nuk është i vetmuar, pasi jo, në këtë foto unë shoqërova deri në mezin e rrugës, pasi më kanë premtuar që në një nga këto shëtitje do më marrin, nuk më kanë marrë akoma. Kadare përfaqëson ndoshta jo vetëm një univers kulturor, por është ndoshta një nga shkrimtarët që i ka dhënë aq shumë botës dhe mendimit shqiptar dhe një nga shkrimtarët që ka përsosur shumë gjuhën shqipe. Shkojmë me foton e tretë. Kjo është një foto shumë e dashur për mua, është nëna ime. Është modeli më i mirë në jetën time, është një univers i cili sot më mungon jashtëmase pasi ajo prej 2 vitesh nuk është më. Është gruaja që më ka mësuar ai shumë me jetën e saj, gruaja që më lidhi me shkrimin dhe më mësoi se sa e rëndësishëm është edukimi në jetë. Por nga ana tjetër, një gruaj që më flet edhe me ikjen e saj. Mendoj që ikja e nënës për çdo njeri është gjatë kohës që mami do ikte, unë kam lexuar një libër të Simone de Beauvoir, një libër që kisha prej kohësh në shtëpi, por siç duket ishte momenti që duhet, sepse dhe librat kanë kohën e tyre kur vin tek ne, një vdekje shumë e ëmbël, ishte pothuajse Simone de Beauvoir tregonte përballjen me humbjen e nënës, tregonte nga ana tjetër dimensionin njerëzor të një shkrimtare të rëndësishme të mendimit të shekullit të 20. Dhe aty kuptova që ka njerëz që na flasin shumë edhe përmes ikjes, se si neve duhet të qëndrojmë bukur edhe të vazhdojmë të jemi me ta edhe kur nuk i kemi më fizikisht. Është modeli im më i mirë. Dhe faleminderit që mindave me ne. Faleminderit juve që.
Tashmë, bisedës ton i erdhi fundi, por nuk i ka ardhur fundi totalisht emisionit apo takimit me ty Alda, pasi kemi një lojë shumë interesante për të bërë së bashku. Le të themi që do relaksohemi. Supozojmë që jemi të dyja duke pirë nga një gotë verë. Ndoshta në atë ambientin kur shpesh të njerë takohemi. Tek Noeli. Tek Noeli. Perfekt. Dhe këtu ka disa emra personazhesh që ti dikur apo në një rrethana apo ta ka imponuar personazhit të bësh një pyetje, po nuk ja ke bërë asnjëherë. Në fakt është e bukur Jonida. Neve me këta do pim ver. Ne do pim bashk ver. Do pim ver edhe okay. Dhe ti do ose supozoj që un jam dikush nga këto dhe më bë pyetjen. Në gjithë historinë e letërsisë botërore, sa herë që flitet për vanitetin e letërsisë, flitet që një nga pasionet më mëdha të shkrimtarëve është ka qenë vera, ka qenë pija e preferuar, për shembull Margarit Duras, nuk mund të pinte pa, nuk mund të shkruante pa pirë verë, dhe unë shumë vonë mora vesh që ajo kishte vdekur nga ciroza, dhe ciroza kuptohet që është një sëmundje që vjen emëlçisë, që vjen nga alkooli. Po kështu shkrimtarë të tjerë kanë pasur dhe vazhdojnë ta kenë pasion verë. Mos na friksoni. Mirë, në rregull. Për shembull, çfarë pyetje do kishe për Faik Konicën? Faik Konica është ndoshta një nga njerëzit që konfiguroi prozën shqipe me Shqipëria kopshti shkëmbor i Europës juglindore, por për fat të keq ai u nda nga jeta shumë pak. Do doja ta pyesja ndoshta për se si e kishte imagjinuar ai pjesën e dytë të këtij libri, pasi Shqipëria kopshti shkëmbor i Europës juglindore, Europës juglindore është një libër i papërfunduar, një libër që u gjet në sirtaret e Vatrës nga Ana, Sara më duket ka qenë ajo sekretarja që ka gjetur, dhe ndoshta pyetja ime ka të bëjë me mënyrën se si ai e kishte menduar të jepte fund këtij libri, pasi është një libër ku flitet aq mirë për zakonet dhe për identitetin shqiptar, dhe një libër i cili në farë mënyrë unifikon në rastin e parë të një të estetikës shqiptare. Mirë, pyetja e parë për Faik Konicën, shkojmë me pyetjen e dytë për Lazgush për Adetin, çfarë pyetje? Lazgush për Adetin është do ishte duhet bërë një gotë verë me të. Kam dëgjuar për historinë të Lazgushit duke pirë verë, bilës historitë e fundit që kam dëgjuar kanë qenë nga shkrimtari Koço Kosta, me cilin u takuam këtë verë në Pogradec, pasi Pogradeci ishte një nga qytetet e mia të dashur. Dhe Koço më tregonte që vinte shpesh edhe gjatë kohës komunizmit, pikërisht për të ndarë orë të tëra verë apo bisede me Lazgushin. Ndoshta do ta pyesja që në është e vërtet historia e tregimit vizita e zonjës anë në kullën time, është një flitet për një prozë të Lazgushit, të cilën e ka lexuar edhe Kadare, Kadare shkruan për këtë prozë dhe Kikja e shtergu të fundit, flitet për një romans të poetit me zonjushën A, që kuptohet që mund të jetë një romans letrare, por do ishte bukur ta dinim që në vërtet ekziston kjo prozë që do ta bënte më plot figurën e Lazgush për Adecit. Personazhi i tretë, Martin Camaj. Martin Camaj është një figurë komplekse e letërsisë shqipe. Sigurisht që nëse do kishim duke pirë verë me Martin Camaj, do ishim diku në menjë, pasi ai pjesa më të madhe të jetës e kaloi në menjë. Do ta pyesja për kohët e studimeve në Beograd. Instituti i letërsisë në Beograd ka qenë shumë i rëndësishëm. Ka prodhuar shumë shkrimtar shqiptar, sidomos nga Kosova, kanë jetuar aty. Ai ka qenë në kohë të trazuara, nuk e di pse nxjodhi. Shumë pyetje do orvateshin rreth kohës që jetoi aty, pasi ka pasur dhe një martesë me një serbe, ka pasur, domethënë ka qenë periudha jetës që ka pasur ndoshta pak më shumë vanitet. Të shojmë kush është emri i radhës? Ernest Koliqi. Ernest Koliqi ka qenë një burr i pashëm, shkodran. Ndoshta Ernest Koliqin do ta pyesja që pse Ernest Koliqi, një themelues i prozës moderne shqiptare në një farë mënyrë, një njerëz që jetoi jashtë rregullave të socrealizmit, nuk arriti të na lindte jashtë, qoftë edhe një histori private të tij dashurie, qoftë një letër për gruan e tij Evangelin, një diçka që do ta bënte më të pasur, pse edhe jashtë ai arriti të kishte këtë ndoshta kompleks, më thonë za për të treguar jetën e tij private ose për ta bërë pak më interesante figurën e tij. Shumë mirë. Si kur t'ishin vërtet reale pyetjet dhe intervistat me këta personazhe. Do ishte bukur pasi
Koliqi ka vdekur vonë, edhe me gjithë ta i nuk jetoj shumë gjatë nëse di unë pas i kësë shoqes, por ka i qënë një figurë që ka iluminuar shumë mendimin Shqipë. Din Mehmeti? Që diqme se Din Mehmetin ka pasur rastin ta njo, por me Din Mehmeti nuk do pia verë, nuk do pinin verë, pasi Din Mehmeti nuk pinte alkohol. Unë nga pasioni madhë që kisha për poezitë e Din Mehmetit kam udhëtuar drejt Gjakovës, për të atakuar vite më parë dhe kam pasur rastin të kam rastin të kem një nga kujtimet më të bukura të një dreke dhe të një shëtitjeve që kam bërë me atë në Gjakov. Kështu që besoj ja ke bërë pyetjet? I kam bërë shumë pyetje, por ndoshta një nga pyetjet ku mund të thelloheshim kishte të bënte me faktin që pse proza në Kosovë nuk arriti të ishte në dimensionet në të cilat është poezia e krijuar aty. Kemi edhe dy personazhe të mbetura. Sa fort që i mbyllni këto, Petro Marko. Petro Marko. Petro Marko dhe Petro Marko është ndoshta personazhi më tragjik në historinë e letërsisë shqipe, për vetë fatin e tij, një njeri i angazhuar, por me një fat të trisht gjatë komunizmit. Një nga shkrimtarët me të cilët komunizmi u sjell më keq është Petro Marko, familja Marko, një familje tragjike në një farë mënyrë. Petro Marko do ta pyesja ndoshta për lidhjen e shkrimtarëve, për çfarë mendonte ai për shkrimtarë të kohës ku jetoi, qoftë edhe për Kadarenë ishte takuar apo për Dritë Roa Gollin apo personazhe të tjerë të asaj periudhe. Pavarësisht që ai e la jetën e vet testament tek intervista Red dhe Gurët, shumë gjëra nuk i ka thënë. Okej. Okay. Ja dhe personazhi i fundit. Dritë Roa Golli. Me siguri që Dritora Golli nuk do pinte verë, do pinte raki. Dritora Golli e ka treguar para shumë jetën e vetë, ka qenë një njeri i rëndësishëm në letrat shqipe, jo vetëm me prozën apo me poezitë që shkroi, por dhe me rolin e tij në lidhjen e shkrimtarëve. Do pyetjet e mia për Dritora Gollin do kishin bënë pikërisht me rolin e tij në krye të lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve dhe në mënyrën se si ai arriti të mbante shkrimtarin, po nga ana tjetër autoritarin dhe ndikimin që ai pati në atë periudhë. Alda Vera mbaroi, do e marrim edhe nga një. E marrim. Të falenderoj shumë për ardhjen në personale, edhe për gjithçka ndave. Faleminderit juve, Jonida. Këtu e mbylli me Aldën, duke shpresuar që në një të afër me të ta kemi sërish për të na sjell tjera botime, tjera emra të mëdhej dhe për të patur biseda të tilla sa më shumë, që ndrojmë bashkë pasi kemi ende një të ftuar.